asnjë punojse policie në rrugët tona nuk guxon të të vëri një gjob për shkak të thyrjes së kësaj discipline. Absolutisht, ai mund të gjobisi në qytet brenda Erzhë apo së Shëripi, ndërkohë që nuk gjobit kur një shofer i bie burijes, jo me burije, po me kompresor, edhe jo në drek, po në mëngjes, edhe në mesnatës. Domthonë absolutisht, ndërkohë që vendet tona përreth, Greqia atje etj, kanë orare të caktuara që mund edhe të bëj pak zhurmë. Po ora 2 deri në 5 mbasdites nuk bëhet fjalë, po ora 10 e darkës deri në orën 7 të mëngjesit nuk bëhet fjalë që ti skaktosh zhurmë mbi 40 decibel. Nëse neve zhurmë 75 decibel e kemi normale për ditën, për mëngjesin, për mbasditen, për darkën, për mesnatën, njësoj shqiptari. E prandaj me plot gojë mund të themi se këtu në Shqipëri është një gjysmë popullsie e çmendur që ditë prodhoi zhurmë dhe është një gjysmë tjetër popullsie që është po aq e çmendur që nuk duron dot zhurmat.